prezantojmë setin me tre makina kryesore. Ka një çmim vërtet ekonomik për gjithë ju që dëshironi të qethini vetë në shtëpi për përdorim vetjak apo të gjithë ju që nisni një kurs. Seti kemi të treja kushtojnë 60.000 lekë të vjetra, ruli, zero imët dhe makina me levë. Gjithashtu dy ndërmjesat nga njëshi te gjashta, vajin e vetë origjinal, furçen, tre numra për zero në imët, karikusi i dy makinave kryesore dhe karikusi i rulit. Është ruli niveli parë, niveli dytë, niveli 3, 8500 xhiro për minutë. Është me tre koka, janë material metalik, zero imët me ekran digital, është mjaft e imët, tika kemi DLC dhe makina me levë. Dizajni fantastik, leva me kërcitje me katër hapje, praktike dhe një çmim fantastik. 60.000 lekë të vjetra, tre makinat kryesore të kemi.